this I mean. Just jött Zoj. Ó, Gurdron. Mirdita. Ulum. Jo, faleminderit. Kam sill në redaksi një novel ka disa muaj, por s'po marr asnjë përgjigje. S'më duket se kjo është rruga e zgjedhur për të afruar krijuesit. Natyrisht jo. Redaktorja juaj... Redaktore nuk po e kap. Redaktorja juaj ka qenë e smur. Megjithatë, kjo nuk do të thotë se me novelën tuaj nuk është punuar. Recenzentët e kanë marrë dhe kanë dhënë mendime. Them se së shpejti do t'ju kthejmë përgjigje. Kur? Kur? 11. E janë të premtët. Dakord. Po nga poezia keni hequr dorë, shoqëketi? Jo. Më dukej se kishit gjetur veten atë. Ndoshta. Me gjitha të njëri u së shkurvon për të filluar diçka nga e para. S'kishit shkruar në njerë prozë? Vetëm reportaje për gazetën, në qo se mund t'i quajmë prozë. Kjo është vepra ime e parë. Maturantët, ha? Po, sepse ju nuk e keni lexuar, por në qendër të novelës time është një grup ish maturantës që ritakohen pas shumë vitesh. I mendoni, janë të thinjur, të ndryshuar. Me gjitha të thellë në shpirt, kanë mbetur pata maturantët e dikurshëm. Njëri sjell me vete bllokun e kujtimeve. Alo. Po? Tani. Mirë, po vij më njëherë. Një tjetër fletore në gafave. Atëherë ju pres të premten. Ke ndryshuar fare, Lori. Po këto. U tregojnë se kemi jetuar. Kemi menduar. Kemi pasur dhe ne të hagjum. Si thot një poezi jote. 38 vite ku vajzëria, gruaja, nëna nuk erdhën pa shqetësime. Edhe nga një kafe, të lutem. Tani. Shëndet. Gëzuar. Gëzuar. Kalova nga shkolla sot në mëngjes. Edhe? Por s'kuzova ty brënda. Pse? Ndoshta jemi rritur shumë. Një kujtojt me trika e algebrës me shkop në dorë se dirigent. Pasaj mirë nga të smurë. Dë gjoti, Vajzenbar. Mos shgara vit më mbi bank se do na marrësh me qaf. Një ditë kur të bëhesh piktore e madhe, do vinë të kërkojnë punimet e tua të para, e do presi këtë copën e bandës për të avon ekspozitë. Për që e ka kjo e shkret? Kishën kopa qeshu ka që fort. E
qeshura është shëndet, vajza? A ku me malu me të ti? Se jo. Sa mirja ke ngen. Keti ti ka e cur njetë. Do të thot më ka e cur. Po ja, që sjesin e tjerat. Përveç që shkruan, lexon, shikon filma, ndje koncerte, ke kotë merësh edhe me kukullën. E si u bë kanë gjitha këto? Me mirë kuptim, edhe me lodhje sigurisht. Mjafton të mos më marrë rrjedhë. Po di. Më mirë të kisha 5 vajza sa ato të dy. Ugave për një, me një, maj për një. Gaboja po ajo me bojqel është Enka. Enka është. Në që klasë shkoj? Janë maturant. Ju kam dhe mësim deri vjetë. Ka i jenë të ndesa i mirë. Shiko. Edhe lëvizje si të tuat. Nuk duhet më gjej mua. Mos e bëj kaq tragjike. Pësove një zhgënjim në jetë, po zdo të thotë se më rifund diçka. Për mua po. Më dukesh si një 70 vjeçare që pret restaurohet. Si ato ikona dhe shenjtorët e tu. Ato më mbushin jetën. Dakort. Po njëri u sjeton do të vete me veten edhe punën e ti. Ti ke humbur kontaktet me njerëzit. Më thua, sa misi të reja ke zënë këto vjetë? Asnjë. Sa her ke dal pa mua ose Engën? Sa her ke guxuar të ulesh vetëm në një lokal? Asnjëherë. Të lutem mjaft më. E bëm si gjyq. Kamarier do na vinë ato kafet? Shikoni që bëjnë. Pse nuk mblidhemi dhe ne një herë, të gjithë bashkë? Patëm vendosur të takoheshmi çdo 5 vjet. Na largoi jeta. Na ka munguar iniciativa tuaj. Kemi pritur të kujtoheshin të tjerët. Mund ta vendosim tani? Si thoni? Dakort, po duhen gjetur adresat aty rrethe. I gjem. Shumë mirë atëra. I bëjmë nga një telegram. Kërkoni ju lutem. Desha që thomaj. Keni ko parë në cirk? Ndo shta 7-8 vjetë po. Ka një 3 vjetë që ka darë pension. Falem derit. Nga ju do të mësoj besën si të ju njetë. Êshtë të letë! Êshtë të
vështirë! Kush pra? Eja, eja, eja! Eja ti! Eja, eja! Opa! Poli, besa po pret. E di bes, deri para ca kosh, edhe un kam qen një kukull. Se ka kukulla ka ishte më dhaja? Ka dhe të më dhaja fare. Por me ato, s'ka dëshirë të luaj njeri. Si ato që mbeten vitrinave pa ushitur. Dështa me mua luanin të gjithë. A i sa një dit ma arruan dhe emrin. Të çuditshëm jeni ju njerëzit në njerë. Kuklave ju vini emra njerëzish e njerëzit i thërisni kukla. Gjanë pak si loj fjallësh, por është e vërtet. Kurse unë nuk do të duroj asë një minut. Sigurisht. Prandaj vendosa të ndryshoj. Si? Provova të ecë me këmbët e mija. Qështë? Kështu? Jo. Këto këmbë janë tepër të brishta për të mbajtur një njeri. Do të thyeshin që në hapin e parë. Je, të lumë! Heti! Të ka barë që vjenë shpeshtu! Hajtë shumë për tjenë cirku? Shumë! Shoqe! O shoqe! Do na falni u bëvon, duhet të mbyllin tani. Natën e mirë. Natën, natën. Më ke premtuar se do të më presësh një fustan për mbrëmjen e maturës. Po. Çfarë ngjyre ta bëj? Do shta të bardhë. I, do të dukem si nusa. Më mirë i kaltër, a? Po, nuk qepe vjet një të kaltër? Vërtet arrova fare. Po i kuq. I kuq vërtet. I tëri i kuq flak. Po modeli. Bli njerë copën. Ka të legi 60. Shtruar në spital. Si? Ka bërë një operacion para 2 vjetës. Tani da përsëris prapë. Do më dojnë të shkojnë. Do bëmë të mirë. Keni fmi? Me kushatë. Po, a vina ty. Falënderit. Një djallë 12 vjetës. Dorroj. Mirë pak. Oba. Mbush një kodra. Nuk ka, është mbaruar. Uj, pra. Luan. Ata gjimnazi duan të bëjnë një mbrëmje.
E pastaj? Sigur qkoja dhe unë. E shojmë atë punë. Me leje shoku sekretari përgjithshëm? Po, pa tjetër. Miru pashë. Më falin që për ju shqetësojë. Ore që malë. Po kemi qenë shokëm. Në një klasë. Ka i të vështire këtë më thrasësh me emër, Gjano? Po, më shbërë zakonë. Qëfar kishë? E këshin lënë të këtë dežurëni për ju. Më falin, ja? Qemal, po Qemal, ejet. Lezoje. Nuk e gëzuar që do piqemi përsëri? Për mua nuk më kanë ftuar. E pa mundur. Unë nuk kam asin lemrin. Ndoshta nuk e din ku punoj. Po të mjaftoj unë atër. Të mjafton? Po Monikën të lemrën? Zdis të them. Pse jo? Se ke marrë vesh? Para 6 muajsh u vraj shoqën një aksident. El ministro espanyol de exteriores, durante la entrevista con su colega albanes... A ka mbetu njeri pa lemruar? Vetëm nesti. Ka qenë në Austri. Nuk e di në shkëtyr. Merë dhe njëherë. E ke parë? Si është ndoshur? Kush si ronka? Alo? Nesti? Jam Lori. Lori. Kur u ktheve? Brëm. E mora veshin pa të kërkuar. Po e di pse? Për hajër qoftë. Në fund të këtij muaji do të mbledhet të gjithë klasa. Do të vish? Oj, të ardhur. Duke gërcyer. E po miru pashëm atëra. Miru pafshim, Lorin. Për sëri nga puna? Ja, Lori e gjimnazit, nuk e të gjove? Pas kënsajuar një mbrëmje. Edhe? Edhe. Nuk të mjafton kjo? Kujen qenësat? Ku zdukën? Ku janë qeset? Ku që ka prekur? Po që më shikon ashtu? Kërkon dhe ti! Mos u lodh kot. U çmende? Unë flas vetëm një herë. Qëta duhem gjitha këto, ku nuk jemi të qenë? Në fillim sigur të pëlqyen. Kam frikë, kam frikë. Budalaskë.
E ke takuar Sokolin? Rall. Gjithmonë atje? Po. Sa shumë t'ka dashur. Është martuar? Jo. Vërtet. Pse qesh? Kot. Mendon se m'ka pritur mua? Jo. Do t'ishte tepër romantike për ta besuar. Pak vëmendje, ju lutem. Më lejoni t'ju paraqes të dashurën e Onufrit. Enka. U çmën pas këtij fustani. Vajza. E mban mend çfarë thonin për nusat e qershorit? Pse nuk vëmë mbi flok? Vardhi të dëllonjash. Unë ndruam kujtimeve këtë. Sepse janë si këto vesullimet në përpem. Po e kundrove shumë, të vinë dëshira të shkosh pasë. Ndo njerë më kap një natë i çuditshëm për ndryshuar shumë gjëra. Që është e mbrapsht, ta që pëjme ta ribim si duhet, pa unë burko. Pse drejqë u dashka të mbas ditët e mija më të mira në pritjet të përgjigjes të ca zyrtarve fanatik? Te intim do shko në ekspedit. Unë të takoj Sokolin ati. A vjen dhe ti? Jo. A freskat e Onufrit janë një mrekulli. Mos u mbras ti shikosh. Ti nuk më do për këto se mirë. Mos gënje veten. E mua s'më shkon për shtatë të bëj ndërmjetësin. Më ka marrë malli për djalin. Mbarojnë shkolla tani, edhe pak ditë. Nuk më shkon dash mirë me mësime. Punë e madhe. Nuk e shtyni dot mbrëmjen këtë. Të bësha dhe unë më mirë. Ja lajmëruar të gjithë, Vale. Ti mund vish po duash. Mos bëj shaka. Jo, jo. Vetëm për disa orë. Sa ti takosh të gjithë? Ti ki nga spitali? Dëgjo. Ndo shta pas i kënë fjetur të gjithë këtu. Ha? Vi unë të marë. Po unë kam as robat. I regulojmë. Si thua? Shkojmë. Ej, Vali. E mban mend Elin që vishe si çun sa herë që bënim mbrëmje? Do ta vëmë ta imitoj drejtorin. Rështo u klasat, rështo u, fëmra djathas, mo u nga katosni. Sokoli me nestin, dueti më simpatik i maturave. Kur më vjen nusja nga lumi, kur më vjen, fup, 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 më bën kostumi, fup, fup, fup. Ermiri me ninën, do të festoj 20 vjetorin e shpallis e dashurisë. Të lutem, Nin, je e vetë mja reze drite jetës time. Thuaj po. Thuaj po. Ika. Më prit pas orës 10, Vali. Se mos të zërgjumi. Duke si kirurgë, edhe këta të sëmurët e tu shekullohë.
kur më thanë se më kishe kërkuar u kënaqa shumë. Të them të drejtën, asnjëherë nuk e kam kuptuar se ç'bën në Portokishë. Shikoj këtë. Punuam 3 vjet derisa e sollëm në këtë gjendje. Tema është biblike sigurisht, por përshkruhet e tëra nga një frymë mirësore. Kush e ka pikturuar këtë? Konstantin Shpataraku. Shën Maria ka pamjen e lodhur si të çdo lehone. Shpataraku i lidh në kokë një shami të bardhë, të qëndisur në ballë siç e mbajnë gra shqiptare. Ka qenë i martuar ky Shpataraku? I dashuruar, por fatkeq. Gojdonat thonë se kur pikturon të manastirin e Shën Vladimirit në Elbasan, u dashurua me vajzën më të bukur të qytetit. Mirë po, vlezrit fanatik të vajzës, një natë zumfusi dhe e vranë. Trupi u gjendi varosur shumë largë, por pa kokë. Thonë se e kishë rëmbyer vajza për ta patur pranë të rjetën. Mos më shiko ashtu. Si? Me ata sy shpirus. Pse flet pa mbarë? E ndjej. Më pëlqen kur punon. Bash tjetër njeri. Çdo herë që ndahesha me ty, pasi kishim ndënjur bashk, e ndjeja se kisha harruar diçka për të thënë. Më ndodhe mua ndonjëherë. Takoheshim për sëri e sërish pasi i kje ti. Kujtoje se atë t'i shkas ta kisha thënë ende. Derisa i ndite kuptova se, për derisa nuk guxoja të ta thoja, do të thosë se s'kisha të drejtë. Gjërat ose thuhen në çasin e durr ose nuk duhen thënë kurrë. Përndryshe hapim plak të panevojshme. Ndoshta vjen një kohë që dhe mund të thuhen. Gjërat ndryshojnë. E po jemi të rritur ne. Pra ne skuqemi nga do njërë për mendimet apo ëndrat e gjimnasit. Si jam dakord. Unë do mund të pretendoja të kem qënë ka që pjekur dhe e matur sa tani. Ndryshe do të mohoja gjithçka që kam mësuar këta 20 vjet. Pse kem mësuar diçka? Shumë. Kjo më pëlqen. Mirë dita. Ullën. Ndo një herë këta gazetarët sportive të projnë me kritikat. Si keni qenë? Shumë mirë. Ska që më të malë se shëndeti. Fatkeqësisht, redaktoria juaj ka qenë përsëri e smurë. Dhe s'ka mundur të punoj me veprën tuaj. Jo, nuk mërziteni, ja? Jo. Njerëzit kanë të drejtë dhe të smuren. Do shta keni nevojë të rishikoni dhe njerë veprën. E kam parë 2 herë për para se ta sillje. Tani prez vërejtje tuaja. Sido qoftë, një kalim i ri është gjithmonë në dobit veprës. Ide të reja, ndryshime, lehtësime. Ndërkohë vjen dhe redaktoria. Unë nuk mund të ndryshoj novelën time sa herë që ju keni nevojë të fitoni kohë ose të luani me krijuesit. Mos i keq kuptoni gjërat, ju lutem. Aspak. Sikur një herë të mos ju vi kjo gazetë. Ose skuadra juaj e zemrës të mbas ndeshjen, jam e sigurt se do filloni të shani gjithë botën. Po unë çdo të bëj. A nuk kam të drejtë ulurat për këtë throllati pa fund që prej një viti? Vepra juaj nuk mund të botohet. Të paktën në gjendjen që është tani, jo. Kur e nxorët këtë përfundim? Pasi e lexova. Edhe? Është jashtë jetës. Po më i mirë se librat tuaj që zverdhen vitrinave është? Qoftë se unë i zgjedh fjalët që të mos ju fyej, kjo nuk do të thotë që nuk di të flas ndryshe. Qartë? Shumë mirë atëherë. Ato që dini, mi jepni me shkrim dhe të arsyetuara një për një. Në fund do të shohim, do mund ta mbroni dot të shpikën tuaj gjeniale apo jo? Thank you.
Të kam zili. Për çfarë? Për të gjitha. Zhurmën. Tensionin e punës. Ne të të pagjum. Kur vinë Tiranë të kërkoj gjithmonë. Në njerë mund kështë qenë vërtet me shërbim, për të tjera mjefsheur. Kujton se nuk e kam kuptuar. Kam kaluar periudhë vështirë. E ke kaluar vërtet? Besoj se po. Atë uroj dhe unë. Çdo njeri ka momentet vështira në jetë, shkrejt e natyrshme. Por më duke se ti i vuan më tepër se ç'duhet ato që ke kaluar. U gjenda e papërgatitur. Pikërisht atëherë kur mendoja se i kisha të gjitha, se isha e lumtur. Kjo zë thotë që s'mund t'jesh përsëri. Titull, titull, po s'kejmë për ta arritur autobusin. Erda, erda, nuk vënojmë. Po shamin ku e kam. Ja, babi, gati, gati. E, pra gati, gati. Kjo kravata s'të shkon fare. Shumë mirë e kam. Mi që pa këto? Ju kratë t'a silë një shpirtin, majtë unë të stasilë. E po unë t'ani pa kreo, nuk do vi. Majtë që tualetin. Do t'i vërë të ruaza, se qka... Po mi që ato ruaza nuk kam është pra të unë. Mos janë nga minira. Fabiola? Alo? Familja inxhinierë Ermirit? Po. Shpëtimi jam. Aty është babi? Babi? Ka një 10 minuta që ka dalë. Po ku ka shkuar? Ka shkuar... Ta e mbrëmja. Ashtu, ha? Natën e mirë. Natën e mirë. Shpëtimi, ba. Mirë pafshim e gjumë të embel. Ajtë pusë pak, mami. Mosë mërzit. Natën e mirë. Natën e mirë. Se duaj që të ullet zonde pranë meje. E të më thot i qka. Por e vetë me eshtë. Gati fustani. Oh, oh mami. Oh, kujdes e zhubrose. Sa i bukur është. I mrekullueshëm. Shko vishë. Ka një fjallë kërsaqit për punën e djallit. Nuk është vëndi. Pa jo që në fillim pasit këtë kaluar ca kohë. Njerëzit bëhen gjymert pasi kanë pirë. Jemi nevojtarë, besim. Shikoj veten. Të mbeti në trup kuj kosum që në martes. S'të duroj do të kur më qaj shkësu. Për fundja premtoj diçka. E heqim nga goja. Nuk e shikon se që bëhet për rrethmoj? Më përmanda dhe rëshvetin. Po disa gjera nuk ndryshojnë do t'kollaj.
A, morë besim. Bete të rjetën indershë. A koma se veshur ty? Sa mirë s'ka më ka. Sokoli? S'pas ka ndryshuar fare. Vetëm është rritur pak. Po këto flokë vërtet i ka të tillë? Apo e ke bërti? Afërsisht. E di që u bë gjithë të kopa e parë. Më ka marrë malli. Vërtet se mirë. S'më ke thënë gjë për të. A mund dhe mund valë në baskaj shumë kohë? Ta bëjt lumë të këtë njeri? Po. Mos arro se kam një vajzë të rritur. A që më mirë. Do ta ketë më të thjesht për të kuptuar. Do shta ka filluar. Nga njerë mendoj se Sokoli ka gjitha mundësit për të merituar një tjetër. Desha të themë të re. Pa ato që kam kaluar unë. Edhe? Edhe po vishem. Nuk e di kur do t'i japësh fund të rëngurimeve për 18 vjeçare. Përkundrazi, unë mendoj se kështu dashurojmë vetëm 40 vjeçarët. Që nga e bukur. Vërtet? Bledi, i hap dot? Dilë poshtë të mi marrës. Nuk duhet t'i mbaj këtu. Mbyllja e një viti shkollor është kënaqësi për të gjithë ne, e veçanërisht për ju, që kur orëzoni me sukses përfundimin e një etape të rëndësishme.
duke ju uruar suksese atje ku do të shkoni, në punë apo në universitet, e ngre këtë doli për të gjithë ju. Dalë shifa që bardë, në të tira që të nërtojë. Kuje? Kur ke ardhë? A, besi, mirë? Kosa në nëzitove. Ako mas ka nërë të gjithë? Ermir, pa mos prasë të shojnë të tjërët? Ka metje. Gjduhen të gjitha këto. Si shumë ceremoniale po më duken. Në falin, ju jeni njësi poqë bashkë? Po, unë jam. Do të vini me ne. Pse, unë nuk kam bërë asgjë? Një sqarim i vogël në rajon. Në falin, ju shoqë. Një minutë, tani këthejmë dhe. Ecë, ecë, ecë. Shiko Elisa Karan. E po do këllë që drejtor lëku. Neri, si e lamë, në orën 12 vjetë të marë, dëkort? Mirë. Dhe gjë, pasuar ka lisë shumë. Monika. Ta vjen shoku afrim. Kristaqi. Ulemi. Sa lart e vret kë njeri? Mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma. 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 Ku e keni vendosur parin? Ermir, keni birra ju ande? Zonës ministri, po. Shoku agron. Sekretari partisë të tecit? Lërër burë posë se nuk pinu i du. Dhe? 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 Apo ngrenjë, ngrenjë. Po unë. Ju thash që të mos i vini. Se do të në varin hundë disa. Pra në me është një karike bosh. Po të duash. Do të ulem si dikur me i shokun tim të bankës. Ju të gjithë jeni hipokrit. Tani sa po morëm njoftimin se konkursin e shpallur nga revista Shëndeti për si vjet e mori shoqja jonë Teuta Madhi. Bravo! Bravo! Teuta! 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 Teuta!
Për të ruar shoqen ton, kemi përgatitur një dhurat surprizë që duhet vit a marrë. Hajde të shkojmë. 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 Jam tepër emocionuar për fitimin e konkursit dhe për dhuratën që më bë. Hape, hape! Vetëm mund, më unë na doni të ndodhni. Ti fillon të gjesh shumë veti. Nuk do pra nuk do të prindrin. Jo. Ajo, tek çes çem. Për çire kam punë. Ne kemi ardhur në blok. E u na dali mirë me vetë. Kam dëgjuar. Sokoli? Cila ishte? Më ngatroi muzika dhe yra në sallën poshtë. E kanë ngatruar zoçkat. Tani fjalën e rastit e ka Vjollca. Po pse unë? Po ti ke qenë sekretar e rinia. Sa për funksione kemi Sokolin. A i ka qenë antar i komitetit rinis shkollës. Unë nuk ja them për fjalime. Ah, mungon Genzi. Medalist i art i klasës tonë. A ti i takon kynder, apo jo? Ju mendoni akoma si para 20 vjetësh. Tani mes nesh kemi shok më të nderuar. Së më pëlqen këj lloj humori. Gëzuar të gjithve. Suksese dhe shëndet. Gëzuar. Shëndet. Le di kërcim? Mi falën. Kërcim bashkë? Ja. Orkestrën e kemi të mirë. Sa mirë që më ke bjen fort. Në të kundur të ndëngelesh në pa formë. Më falë. Ska gjë. A të besohet se mbaroj gjimnazin? Mjafton të më shumë bazën njëri tjetër. Edhe kështu do të mbetemi gjithmonë maturantë. Sa bukur. Gjithmonë maturantë. Nuk dhe të roj të vish. Lajmë të e për me të aturi. Pa mbron në televizor kur përruat repartin e ri. Vajzat të daluan. Sa të bëhe vogla? Mbaroj të parë. Në pas e me timi. Së të kënaq kjo atmosferë? Sigurisht. Po të erë gëzova. Këtë të dukesh me e bukë. Meri Kola, vajza me i qeshur e maturën. E, dikur po, kur dhe që fluturon të havaj, kur se tani. Ej, që bëngë shumë, kësa e mbëramje nuk i shkon të rështinë. Më falë një, po si. E mbani mund që më keni shkruar në blokun e kujtimeve. Hajde, lexoj, kejt lexoj. Po, lexoj. Vetëm 2-3, jo të gjitha. Për mirë të gjithë. Monologje për para provimit të matematikës. Të hyjë atmosferë, kjo është çështja. Më mirë një betejë se një provim. Napoleon! Më jep një krorë, që të mbesi bukur. Tjetër, Nesti është larg pamës. Kush dëshiron të më shkruaj pas vitit 2000,
Adresa ime është Albanian Embassy in USA. Ama çburën dha fjalën dhe serdi. As mos e pritni. Sot arrestuan për kontraband valute bashkë me një shofer të eksportit. E arrestuan? Vorresit fjetur po kërcejmë. Jepi më sotor të rovë që e beqari po konsumuar. Ju shpallim gare të gjithë. Bërëmja është e gjatë. Deri nesër në drejt, po dhe. Ashtu, o? Maestro, muzik. Sa shpejtu në gjithë kë njeri. Si në vinsh. Në më të mbush të syrin në shkollë? Ta një bënë ligjën tërë ministri. Do në të komandoj edhe këtu. Qëpar dikë është këkore? Do konkuroj për piktur. Ju vajzat kërkoni gjithmonë dekë romantike, apo ja? Së është e vërtet. Mua më pëlqejnë vajzat oficere, kirurge, diplomate. Mërësitu? Apo më ndonë? Mundë. Nuk është vëndi për të më nduar. Do është. Që kësë ndje, bërë tjetër njëri? Ndjeva dhe vetë që kur fillë dhe këmë brëmi. A kësë aftë të me vete? Nisi e të lutë. Kam shumë gjera po të shkruar të mos e harrojë. Të ngrej në doli për gratë tona dhe për burrat e shoqe që na mbajnë në majtë kohë. E, në gjithë të mirë në gëzime edhe në dasën tine. Do të ke telefon këtu? Nuk e di pse, ke me rakun e qupës? Punës moj. A marë se na plase, si ku vetëm ti e kele në punë. Një javë pasi këti një fshatar më solli një ikonë rreth 200 vjeçare. Vërtet? Besoj se duhet të jetë diçka me vlerë. Po, në zonën tuaj çetirët kanë punuar. Mund të jetë kjo vepër e tyre. Suksese Sokol. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar. Këti për kë ruani këtë vend? Ta them më vonë. Gëzuar. Si nuk më erdhe një herë në anije. Të kam ftuar disa herë. Nga pranverë. Megjithatë unë sonte të kam sjell me vete zhurmën e detit. Me prindrit e ta ku do të qëndrosh? Si mund t'i lë vetë? Po ti ke jetën tënde. Pse të mbyllesh me dy pleqë? Jam nëse e djalit tyre. Do na pranoni shtesën për 3 mujorin apo të ndërpresim prodhimin? Ja kam kaluar ministrit Malagro. Kam 200 punëtorë që më pyesin për ditë. Nuk mund t'i majnë dot më me premtimin pa bukë. Ke pirë shumë? Ç'bën? Çfarë mik? Ë? Është i ndaluar? Aha, shkau kjo. Alo! Ermirja. Se dhe inxiner? Jo, nuk jam në shtëpi. Ti tek në eliminuam.
Ju lumshin duart. Sidoqoftë, po të keni nevojë. Se besoj. Kalofshi mirë. Faleminderit. Natën e mirë. Gota nuk ri kur e zbrazur. Sidomos kur ke kujdestar të vëmendshëm. E di si thot një fjalë urt, shoqja Eli. Mos e tur zgjojt me shkelman, do t'i marrësh mjalt. Jetësore apo? Të vive djalit hënën. A do me thonë e bëret mbaruar, e? Më falni? Po jam halet gjio, Kristaq. Për punë zyre, unë jam shoku, Kristaq. Alo? Po? Po flirë? Jo, për shumë televizor. Mund të vi pas një dy orësh. I qe Chelsea në derës. Për gruaja. Ha, për të jam në mbrëmje deri nesër në mjes. I rupafshim. Dorisca? Varet. Njeri uri ati ku e mirë presi. Dhe këtë duhet t'ja thonë pa tjetër me fjallë? Nuk e di. Ha? Shto dyta shti? Hani. Po si kur t'a bimë e tre? Ska me si kur. Grepi është aritmetik. Monik, po maron mbrëmje dhe ti e koma s'më ke dhenë kënajsin të kërcejnë bashkë. Jeta është tepër e shkurtër për të kaluar në vetëmi. E frimë gëzuar. Qëna o futën pjesë dhe këta qilimi? Do mos do gëzojnë, se e jetën gati. E, se mos jam shtrove ti. Mjaft pjeve. 17 vjetë kam që punoj. Më shumë nga ju të gjithë. Po dekoratat i marrin funksionarët. S'morën vesh se si do lindeshin. Këti kërcen? Vallëzimin tjetër sakon. Nuk të vjen keq. Jo. Ta mbush? Më duket sikur jemi në Lukov. Romantiku. Ja deti, anije, fari. Ta ju kodra ty kemi mbjellur një 200 rënjë urinë. 200 rënjë urinë. E di, ma kanë të të tjerë para të Mbrëma. Mirim. Se ka më rëzuar? Rëzuar, rëzuar. Erda, erda. Ajde, ure, ajde, ure, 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 ta ngrem këtë doli për zyshëm në valut shkollës. Bravo, zuar, zuar, zuar. Zuar i gjithë dhe. Falimderit, falimderit. Zuar, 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 zuar. Zuar, zuar, zuar. Në punë. Dëgjoni këtë. Sikur mas 20 vjetëve të vendosni të mbledheni kështu si sonte. Si do të organizoni këtë takim? Jo, ja.
Takimin ta lëm në borin e shkollës. Kushe ti si do t'i duke me atyre që t'i gjejmë zëndës? Nuk do lejohet të vinë në mërëmje burat ose gratë antarëve të kolektivit. Si pakën për një natë, kemi dhe njërë bëqarë. Unë kam parandinë se do t'kem bërë 5 mërë. Po, në duke se do marrë një për një alpë. Në duke se do marrë një. Qëfar ki dëshirë të bëhash? Shofer eksport. Mjeke, thash. Një mjeke të zonjen. Inxhinier elektronik. Ambasador. Mosk. Dua bëhem ekologjiste. Berber. Kamarier, mbase muzikant, si dihet. Itali, Irland, 1-0, Gorz Kilaci. Si e mendon nusën tënde të ardhshme? Çfarë? Si e mendon familjen tënde? Të mbrëmë të kuptat. Do të kesh shumë fëmi? S'kam dëshirë të kemë shumë se 2 ose 3. Êshtë normal, pranohet. Si do t'ishtë mas 20 vjetish? Më përqenë të përmë avokata, dhe ndoshta mas 20 vjetish do t'a kem realizuar këtë dëshirë. Ke qefë të ndryshosh botë? Nuk e kam venduar në njëherë, po... Do të dëshiruaj që zhë vëndje t'jepja progresin. Si me ndonë se do t'ishtë pas 20 vjetish? Po besoj se do më kënë dalë t'injet e para në kohë. Mendoj se do realizoj dëshirën time për të bërë mjek, kardiolog, dhe mendoj vetë një sallë operacioni duke bërë një ndërhyrje në zemër. Në shpirt e re, si sot. Kam kamerë, këtami? Më e shëmtuar. Si mendoni, ku do t'jeni pas 20 vjetësh? Komik, si pas vetë kohës, se ku akë. Ka fillu të kërë aktorë komik, ka kaluar kërë aktorëve dramatikë. Unë vdes për aventurën, të është do më gjeni me ndoj planet të eksploru. Po shëqyria jonë, shëqyria shqiptare në 2010? Ska në ide, më e përparuar se sa, sigurisht. Çdo të cilë për të 2010, për shtetin? Për shtetin tonë 2010 duhet cilë një përparim, a nuk diskutohet. Por, gjithmonë njerëzit duhet për ata, por veshëm e një mentalitet më të lartë sa këj sotme. Dhe ke ndryshuar shumë gjëra. Mbi gjitha mentaliteti njeriut, po ndryshuar mentaliteti njeriut, gjithka duhet që për para. Nuk duhet këmë prapë mbeti që kemi sot. Duhet gjithë, gjithë gjithë me që mirë. Vim të mirë, shumë zhvilluar. Po Shqipëri? Si pjesë e botës edhe shumë zhvilluar që sa sot. Them drejtën se kam i den fare. Po vetën tënde? Më të avancuar. Në drejtim përgjithshëm. Vetëm ti nuk the asnjë fjalë. Si do t'jemi mbas 20 vjetësh? Nuk e di. Ti vetëm një gjë. Do t'jemi më të mirë se ata që janë sipër nesh. Kush do të përcjellim mbas mërëmës? Nuk e di. Mbas e mërëmë. Shkojmë bashkë. Mirë. Ja.
Një botë e kaltër, pa armë bërtamore, pa drogë, pa sida, pa racizëm. Kush dëshiron të vërë embrin mbi të? Qejmë femrët që respektojnë vetën. Ajo i mje nuk di fare. Prandaj të rastu? Jeta është e shkurtër, Monik. Juve jushët jeni të ëmbra. Bën keq muzika. Është e trishtuar. Kujdestarja pas ka haruar detyren. A mos më mbaj këtë fëtyr. Nuk i duroj do të nevojtarët hundë për pjetë. Besim! Mos besim. O të rëmën. Nuk i shkonë burërisë tënde. Apo e shite për një kaltuk. Hajde ik. U bezdisët, e? Po më gjukoni. Vetëm unë që në kam fajtori, e? O ju. Ju. Që di, pa heshti. Ti, me kërkove një të drejtë studimi për mbesën tënde, jashtë rrave. Tavash! Ti, me kërkon një autorizim për televizor me ngjyra. Ta gëzosh! Besim, me kërkon një vend pune për djalin tënd se nuk nxën në shkollë. Ajo tjetra kërkon një apartament komod se do të më pres mirë. Dhe ju të gjithë, mendoni se unë do të ngelem ai gjimnazisti i ndershëm pas gjithë këtyre presioneve të pandershme që kërkoni të më bëni.
Ju kujtohet mbrëmjeja e maturës? Sa bukur që e kaluam. Pse ndryshuam kaq shumë? Sepse jetuam. Kjo duhet na bënte më të mirë. Më mirë kishim parë ndeshje. Maestro, marshin e radeskët. Shkëllqyshëm! Mos na i prish më rëmin që marrë. Pune madhe! Të bëhe dhe unë diçka njërë! Ato që ditë dësh, tregoj atje këtë kërkonë. Më të të rëdhishtë! Po jo? Nuk më mbani mend. Si jetë këtu? Hyra, vali ku është? E kam futur në sallë, pati një keqësim të menjëhershëm. Po operohet? Po. Kur del? Nuk e dihet. Erdi. Kush? I më shoqë. Do t'ikësh? Kam dëshirë të rripo. E po qëndrova tërë, asë gjithë s'ka për të ndodhur. Hajde gëzuar. Kusë është Meri? Unë jam. Të kërkon një të soqë. I thuaj se do t'vi pak më vonë. Dhe tani... Dëgjoni programin për nesër. Në orën 10, të gjithë në oborrin e shkollës për të bërë takimin tradicional. Qandej në kombinatin e tekstileve, na ka ftuar shoqja Eli. Ndërsa drekën do të hanë të kodrat e liqenit artificial. Jeni dakord, ha? A ju pëlqen? Sikur nuk e kishim lënë kështu. Mbrëmja s'ka mbaruar akoma, Luan. As që duhet e di. Pajtë edhe tiri pak. Të gjithë. Butallaçk. Akoma kërkon të argalisesh?
Po, dëgjoj. Po, një anti pas, një anti pas kemi një bif steak, po, kemi katër birra, ty do bjerë të kajtë. Natën e mirë. Natën e mirë. Doli. E ka gjatë ketë. Nuk e shikoni? Ka qenë cirk. Po. Takova një klonë që më huajti maskën. A nuk është ndonjëherë më mirë të fshejmë fytyrën. Sidomos kur stonon në një festë si kjo. Mendova se do t'ju pëlqente të takonit sonte edhe një shoqe të vjetër të gjimnazit. Da i shkova e thira. Por shikoj se duhet ju marrë leje për para se taftoj brënda. Leje? Mos u tal me neket. Dua ta prisni me patë busqeshe që filluam të mbrëmje. A bëni dot kaq pak për të. Ju faleminderit. Eja, eja dashur, ku shkove? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma të gjithve. Ja ku jemi pesë. Të gjithë. Shikoj. I një dot. Më ndihmo o tiket. Nuk dua të gaboj. Ty të falet, mikja ime. E hidhur është kur gabojmë ne. Që mendojmë se jetuam gjatë, e dim shumë. Por vjen një mbrëmje. E ti lëkun të gjitha. Dëshirat, surprizat, hëndrat, planet fluturake.
E pyesim veten. Si ndodhi? Përse? Ku? Ku gabuam? Desha të ndalnim kohën e të rikthenim kujtimet. Po a mund të jemi dot? Përsëri si përpara 20 vjetësh. Mos më gjykoni për mendimet romantike. Kush merret me letërsi? Do paguaj dhe araçë shkënjimi. Pra ti ke dëshirë të rinjohësh pes. Unë gjithashtu. Heja e dashur. Do shta bashkë e bëjmë më mirë. Shiko. Ky këtu shtylli. E mban mend? Më quante kuqkë. Tani i kanë rënë flokët, por shpërmej bukur. Ngri e kokën, Besim. Nuk është turp të jetosh me nder. Po vajzën më të eshtur. E mban mend? Monika? Sigurisht. Mos nga smoket. Tani, është speakere në radio. Nina dhe Ermiri? Ata jo. Qifti i zgjedhur i klasës son. A nuk të duken pa i të dashuruar sa ditën e parë? Oh, lëre, lëre. Oh. Kështë është këtë vete. Tani përqëndru pak, e mundohu të gjesh dy palë së që shkëllqenë më fort. E kam të vështirë. Të gjithë sytë kanë shumë dritë. Mirëmbrëma të dasajmi. Mirëmbrëma Besa. Mirëmbrëma. O, ky qiri pram është Sokoli. I vetmi beqari klasës. Sa e keqe je. Mos e ulë sytë sa e mirë. Besa shoqja jonë. Leti di edhe të fshetat. Po kjo karike bosh. Aty do t'ulej vali. Vërtet, pse nuk erdi? Sot këtë ka për trenin. Ajo e hipi një tjetëri që po e shpije shumë larkë. Në njoftim pa fund. Nesër do të zgjohemi herët pesë. Sala do t'ket marë pamjen e zakonshme. E ne do t'vim për t'pirë kafenë. Pastaj, do të shkojmë në agjensi të presim biletën për të kthyer. E që andej, edhe një herë në shtëpinë botuese. Qeshme, fytyrën e shefit redaksisë kur t'i shfaqem sërish në derë. Ju thash që nuk bën shoqja Keti. E di, kam ardhur ta tërheq novelën. Tani do të më thot. E ndi, vetëm s'po kuptoj pse nguron. Ti kërcen shumë bukur. Unë jam një kavalier i keq, prandaj preferoj që shikoj të tjerët. Tani pa tjetër. Sepse s'do të ketë më kohë. Po arrim. Edhe 50 hapa. Edhe 30. Edhe 20. Thuaj diçka. Çfarë? Arritu. Natën e mirë. Prit pak. Ky fustan i shkon shumë.
Vetëm kaq. Këtë e dija. Natën e mirë. Natë në mirë. Prit. Në qofë se do të thoja, të presaj mirë. Të kam pritur gjithmonë. Ti do të vinë të kumë për ti dhe në fundë saj pritje. Shuri. Pinka. Kam dashur të të them. Vetë se ke haruar diçka. Çfarë?